Sëmundja më e madhe që mund të prek një familje Në emisionin Historia ime janë trajtuar histori nga më të shumtat. Kemi ndarë emocione të ndryshme, kemi ndarë historitë pazakonta, historitë përditshme, fenomene, tematika, kemi kaluar natyrisht ato përballjet e vështira të cilat i kemi kaluar të gjithë së bashku. Do të sillim ditën e sotme dy histori shumë interesante. Historia e parë që do të risjellim për ju është historia e Olimbi Hoxhait. Ajo është një zonjë e cila është e smur me HIV/AIDS. Nuk është vetëm ajo e prekur, janë dhe fëmijët e saj. Çdo të thotë në Shqipërinë e përpara 10-15 viteve të deklaroje që ishe me SIDA. Çdo të thotë të çoje 2 fëmijë në shkollë, kur të gjithë e dinin që kishin virusin në trup. Sa të lehtë ka pasur kjo nën, t'ia dali edhe për fëmijët e saj, por të organizoi dhe të ngrërë një shoqat që ju vjen në ndihmë njerëzve të prekur me SIDA në Shqipëri. Do të ndjekim një pjesë nga rrëfimi i saj. Unë do doja ta nisja nga fillimi. Ka një traditë në këtë emision ku secili tregon diçka nga fëminia, nga rinia. Si e mban mend atë periudhë jetës tënde, fëminia, rinia, Vlora, diku te Pelena, si? Jo, faktikisht te Pelena është thjesht origjina, por unë jam lindur dhe rritur në Vlorë, deri sa mbarova shkollën e mesme, pastaj them jam vlonjate, po kam qenë në 84 që jetoj në Tiranë. Ka qenë një fëmijëri e mbushur me përjetime të moshës, të familjes. Kam qenë e shtata në një familje me 7 fëmijë. Thonë që 7 është numër fati, nuk e di se sa kjo ndikoi ke unë, por e konsideroj veten në fat. Kam qenë gjithmonë një studente e shkëlqyer. Kam mbaruar fakultetin ekonomik në 88-ën. Jam martuar, jam nënë e 4 fëmijëve, por profesioni vleti vetëm si diplom, sepse pastaj në vitin 2003 u detyrova që të ndryshoj totalisht kaun e pritshmërive të mia në jetë. Mbas humbjes së tim shoqi, përjetova një dramë familjare, e cila me një motiv shumë të fortë brenda vetes, me genin vlonjat, nuk diskutohet, arriti të kthehet vërtet në një histori suksesi që sot frymëzon gjeneratat e reja dhe është model për të ndjekur. Për ata që nuk e din apo që e dëgjojnë për herë të parë, çfarë ndodhi në vitin 2003, 2004, që ti the të ndryshoi kaun e jetës? Unë e përmenda pak më parë, im shoq ndroi jetë dhe në atë moment unë e gjeta veten time të rrethuar vetëm nga fëmijët e mi, sepse isha totalisht e braktisur nga të gjithë. Pse? Është frika bashkëshorti juaj ndroi jetë sepse ishte i prekur nga virusi HIV. Po. Ju e dinit? Jo, absolutisht unë e kam marrë vesh mbasi ka ndruar jetë. Ai nuk e kishte ndarë me ju, e mori me vete këtë sekret pa ju a thënë. Dhe ishte ambienti, shoqëria që e orientoi drejt fatalitetit, sepse për shkak të pozicionit të punës, gjithë kolegët e afërmit, miqt, morën vesh dhe filluan ato reagimet ndaj diçkaje të panjohur, që të shtyn drejt frikës, largimit, izolimit. Dhe ndoshta kjo ndikoi që mori atë veprim drastik, aq më tepër të nxitur dhe nga sistemi, sepse sistemi ishte i papërgatitur. Në para vitit 2004, kushdo që diagnostikohej me HIV, ishte i destinuar të vdiste. Pra vetmja gjë që të ofronte sistemi shëndetësor ishte një test diagnostik për HIV-in dhe një krevat në spitalin infektiv ku kaloje javën e fundit kur ndroje jetë i braktisur totalisht nga familjarët dhe të afërmit. Ngelët me 4 fëmijë. Ti ke më
ke treguar në insert që ka qenë një moment shumë i vështirë dhe momenti për përcjelljes së bashkëshortit tuaj, sepse kishte njerëz që nuk ngjiteshin ty takonin. Aty fillove të kuptoje diçka çfarë po ndodhte apo? Po, sigurisht, ato ishin ato sinjalet e para që më bën të dyshoj se ishte një situatë jo fort e këndshme. Por thash, ndoshta kjo është një nga ato rrëfenjat që kërkon kozgjatje, është ajo që thot populli, një natë shëndreu, sepse gjatë këtyre 16 vjetëve janë shumë përplasje, janë shumë rrëzime dhe ringritje, janë shumë aktivitete, mund dhe arritje, sigurisht, dhe arritje që jemi sot në këtë lloj situate. Unë vetëm kaq mund të përmend që në fillimet e mia, kur kam dalë për herë të parë në vitin 2004, unë isha me shpinë, sepse i atil ishte dhe AIDS-i në atë kohë. Jepi intervistat me shpinë? Me shpinë, sepse ky ishte AIDS-i në vitin 2003 kur unë përballa. Pra nuk ishte figurë dhe zë, nuk ishte pamje, ishte një fantazëm që zhvilloi në fantazinë e njerëzve dhe jep një forma nga më të çuditshme. Te Historia ime rrëfeni historinë tuaj. Na kontaktoni në numrin e telefonit 069 47 44 44 4 ose nëpërmjet emailit, Facebookut apo Instagramit. Ngjarjet e vogla sjellin ndryshimet e mëdha. Për fat të keq, shoqëria shqiptare i diskriminon pakticat, nuk i ka shumë kejf qoftë, edhe kjo është e përgjithshme, po them pakticat që kur janë që nga ato politike, etnike, kulturore, gjuhësore, dhe deri tek ato seksuale apo pakticat të tjera. Dhe kjo është një plagë e madhe e shoqërisë tonë. Unë duhet ta theksoj, për të mbritur tek ideja më konkrete, që një shoqëri që diskriminon njerëzit për arsye të këtyre situatave është barbare, është mesjetare. Një shoqëri moderne, një shoqëri e zhvilluar, natyrisht brenda pjesës e iluminuar, sepse ka njerëz që sigurisht po ignoranca s'është argument veç, që ka njerëz që nga padituria kanë reagimet e tyre dhe unë i kuptoj shumë mirë, dhe ata që thonë që unë nuk e lë, nuk e pranoj etj. Por kam përshtypjen që në kohën e sotshme zgjidhja integruar është zgjidhja më humane, më njerëzore. Dhe kam përshtypjen që shoqëria duhet të hapi këtë enklavën e pranimit të tjetrit, qofse duke qenë ndryshe në çdo pikpamje ndryshe. Dhe pranimi i tyre në jetën e shoqërore është shumë e rëndësishme. Unë po i them vetëm një fakt, për ta kuptuar. Sikurse e dini, këta që kanë pasur probleme me shëndetin mendor janë trajtuar në spitale psikiatrike, në burgje, janë mbyllur. Nga viti 1996, sikurse e dini, trajtimi i personave me probleme të shëndetit mendor, me çrregullime psikiatrike, është bërë trajtimi i tyre në spitalet humane. Janë mbyllur psikiatrit në shumë vende të botës, përfshirë Italinë. Paktën unë kam pasur rastin që të vizitoj një nga spitalet e mëdha psikiatrike të Romës, Santa Maria della Pietà, në mes të Romës gjigant, i cili tani është kthyer në muze. Dhe çfarë bën? Që këta njerëzit që janë me probleme të demencës mentale apo probleme psikiatrike i kanë trajtuar në spitalet humane, në një pavion të veçantë brenda spitalit, po duke i trajtuar. Natyrisht merren masa, ata që janë për shembull që kanë rrezik që mund të bëjnë suicid apo që kanë agresivitet negativ, ata kanë nevojë të izolohen në një farë mënyre dhe të trajtohen pak ndryshe. Por ama që të thuash që ata që janë bartës të këtij virusi, të HIV-it, duhet të izolohen, duhet të marginalizohen, duhet të shkëputen nga shoqëria, nuk duhet të integrohen, kjo është barbare. Është e papranueshme. Dua ta thjeshtoj fare dhe duhet ta nis me zonjën Meta. Si marrim virusin HIV? Sepse akoma ka njerëz të cilët thonë nuk do t'i puthësh, nuk do t'i përqafosh, enkas të putha dhe të përqafova. Edhe me gjithë njerëzit që kam takuar me këtë virus, nuk kam asnjë problem. Cilat janë rrugët që t'i dëgjojnë edhe njëherë njerëzit që të çlirohen nga fobit? Falenderoj Mirela, dhe është e rëndësishme në këtë ditë të flitet edhe për HIV-in, që është një sëmundje madhore dhe e rëndësishme. Dhe mbi të gjitha për t'u informuar mbar publiku. Rrugët e transmetimit të virusit HIV janë rrugët përmes transmetimit të gjakut. Çfarë do thotë? Janë rruga seksuale, që sot mbetet rruga më e shpeshtë, pavarësisht se jo çdo marrëdhënie seksuale është baras transmetim HIV. Që duhet jetë e qartë,
është transfuzionet e gjakut dhe nën produkteve të tij, që aktualisht gjaku është i mirë kontrolluar përpara dhurimit të tij, është dhe rruga vertikale, që e quajmë ne në gjuhën mjekësore, nga nëna tek fëmia, kur nëna shtatzën është e infektuar me virusin e HIV-it. Rrugët e tjera për qafimi, më fal po, Mashtajoli, dhe përdoruesit e drogave intraven, përmes shkëmbimit të shirinave. Natyrisht, në një proporcion, mbetet edhe tek punonësit e shëndetësisë gjatë manipulimeve, që është një faktor risku i transmetimit, po që është i vogël. Ky është një faktor risku ndaj cilit janë të ekspozuar nga gjitha sëmundjeve infektive. Pra, nuk është se ka ndonjë prioritet. Jo, absolutisht kundrejt të gjithave. Ndërsa rrugët e tjera nuk janë të transmetueshme, çka do thotë flëm bashk, ham, pim kafe, rrim, jetojmë, nuk transmetohet nga djersa, kur përqafojme, nuk transmetohet se unë oli ushtriva unë aty dhe në të sjelljes. E qartë, pra, kur dajmë të njëjtat ambiente nuk transmetohet absolutisht. Më tha, Oli në pjesën e parë, unë jam bërë gjyshe, tha, sepse janë 12 fëmijë që kanë lindur nga prindër që e kanë virusin, por ata nuk e kanë. Si ka ecur shkenca në këtë aspekt? Pra, si ka mundësi që një prind i infektuar nuk ja transmeton fëmijës? Për fat të mirë ka pas një evolucion, një progresion shumë të shpejt drejt trajtimit edhe parandalimit të virusit HIV. Aktualisht është përmes terapisë antiretrovirale, që quhet në gjuhën mjekësore dhe që përdoret e këta të smur, është arritur të frenohet replikimi ose shumimi i virusit në një masë që tjetë pa dedektueshme, që e quajmë ne të kapshme nga aparaturat. Dhe përmes këtij trajtimi të mirë, personi infektuar është pothuajse i pa infektueshëm. Prandaj, madje sot përdoret dhe termin nëse Oli i pa dedektueshëm, i pa transmetueshëm. Undetectable, untransmissible. Si është situata e njerëzve të prekur me HIV në Shqipëri nga pikpamja klinike, flas nga pikpamja e mjekimit, si ndiqet kjo terapi? Aktualisht ne kemi një numër të konsideruar, po t'i fokusohemi popullatës sonë, personash të infektuar me HIV, që jetojnë me HIV, të cilët janë të trajtohen dhe ofrohet shërbimi pranë shërbimit të sëmundjeve infektive, ku dhe tek ne aktualisht është e disponueshme terapia antiretrovirale. Natyrisht ajo që është për të theksuar është kapja e hershme e këtyre pacientëve. Kapja në fazat e hershme të sëmundjes, dhe kjo që mund të arrihet përmes testimit vullnetar, ofrimit të testimit përmes organizatave. Kjo tablet që duhet marrë për ditë, çfarë përmban, çfarë stimulon në organizëm? Jo, të dyja zonjat, po Oli nga që e ka të jetuar. Atëre, medikamenti para antiretroviral filloi që në vitin 1989, ka qenë zidovudina e para që u prodhua, dhe mbas asaj filluan të dilnin edhe medikamentet të tjera, të cilat krijonin një lloj frenimi të ecurisë stadit AIDS të individët mbartës. Këtu duhet theksuar që është rasti i parë ndoshta në historinë e shkencës që ishin pacientët që orientuan shkencën drejt asaj që quhet terapia treshe. Sepse filluan të dilnin medikamentet nga kompani të ndryshme në faza të ndryshme të asaj që quhet ecuria e stadit HIV pozitiv, pra ati ndryshimi gjenetik që ndodh brenda qelizës në organizëm, sepse është konsideruar një nga viruset më inteligjent, sepse ndodh që ADN-ja e qelizës transformohet në RNA-n e virusit. Pra kemi një transformim gjenetik brenda qelizës dhe kjo është faza që është akoma duke u studiuar dhe nuk mund ta bëjmë të pakthyeshme pa eliminuar qelizën. Por këto medikamente filluan të prodhoheshin në klasa të ndryshme dhe personat e infektuar filluan dhe t'i merrnin të gjithë medikamentet njëkohësisht. Pra, çfarë dilte e re, filloni dhe provoni dhe kishte raste dhe 5 dhe 6 njerësh. Dhe aty pastaj filluan të shikonin benefitet ose të mirat që patën në përmirësimin e situatës shëndetësore dhe studiusit arritën që të identifikonin 3 klasa që bëjnë frenimin në të gjitha fazat e ciklit që pëson virusi kur kërkon të hyjë në qelizë. Dhe sot është arritur që këto 3 medikamente, 3 frenus
të jenë në një tablet të vetme. Pra, marrëdhënia që ke me virusin është vetëm 30 sekonda në darkë para se të fleshit duhet marrësh një tablet, për ata që janë në terapi, në monoterapi, ndërsa për ata që duhet të marrin 1 ose 2 medikamente, që mund t'i kenë në mëngjes dhe në darkë, kanë diçka më shumë, pra nuk kanë 30 sekonda, po kanë 60 sekonda në mëngjes dhe në darkë. Kjo është marrëdhënia që ke me virusin. Në aspektin shëndetësor, nuk ke problematika, sepse nuk ke pacient që duhet të rish i hospitalizuar, shërbimet ofrohen. Ka efekt ansor? Sigurisht, çdo medikament kanë efekt ansore, janë të lexuara efektet ansore, kur personi futet në terapi i shpjegohen, pra edhe ai zgjedh në rastin kur do të ketë apo jo këtë lloj efekti ansor. Ka disa për shembull që kanë probleme, shkaktojnë probleme psikologjike, pra në aspektin e gjumit ose të sistemit nervor. Dhe personat që kanë tendenca agresiviteti, ose që kanë të lindur, ose kanë probleme të mbartura, ose për problemet e përjetimit, kalojnë në një skem tjetër me mjekimin që nuk e kanë këtë si efekt ansor. Pra, edhe skemat përzgjidhen. Ne jemi në një fazë që kemi 6-7 skema ku mund të zgjedhim. Si vjetë, për shembull, kemi futur medikamente të avancuara, me financimin e fondit global, që quhet gjenerata e 3 e medikamenteve, që janë të fundit që janë prodhuar, sigurisht janë medikamente më të avancuara, me më pak efekte ansore dhe me benefitet të tjera, sepse disa prej tyre nuk janë as rezistencë. Pra, është tek ajo pjesa që quhet aderencë 100% dhe rezistenca ndaj terapisë. Janë të mbuluar të gjithë njerëzit e prekur nga ky virus në Shqipëri dhe ka ecur. Në 2004 të gjithë personat që kanë nevojë për terapi janë të mbuluar. Ne vazhdojmë akoma luftojmë te kjo pjesë dhe advokojmë fuqishëm, sepse ajo që është karakteristike për Shqipërinë është për shkak të numrit të rritur të rasteve vit mbas viti dhe diagnoza shumë e vonë, doktoresha Alda e përmendi pak, pra në Shqipëri ne nuk kemi diagnozë të hershme. 70% e rasteve që diagnostikohen futen direkt në terapi. Dhe kjo rrit numrin duke krijuar dhe atë që quhet ndërprerje e pjesshme e terapisë, me cilën ne përballemi çdo vit. Kjo ndodh për shkak të numrit të rritur të rasteve, njerëzit që kanë nevojë për terapi, por njëkohësisht edhe disa mangësi që ka në pjesën e planifikimit dhe menaxhimit, që duke insistuar, punuar bashkë me institucionet, po mundohemi që t'i japim një zgjidhje permanente, që të mos përballemi me situata të tilla të cilat kanë qenë vit mbas viti. E qartë. Lore, me qenë që është edhe një problem i madh social, domethënë edhe me që ju jeni bëni pjesë në interesimin e veçantë të kësaj gjë, nga pikpamja e përhapjes e intensitetit të kësaj sëmundje, në që raport jemi ne me vendet e tjera? Domethënë, sa e kemi në raport me përqindjen e popullsisë? Në qoftë që keni statistika. Kemi incidencë më të ullët se sa vendet e tjera. Se sa vendet e Bashkimit Evropian dhe vendet e tjera. Shqipëria. Që të marrë një përgjigje për këtë, kemi një insert që na japin statistikat aktuale dhe kthehemi prapë në studio. Në bazë të dhënave të mbledhura nga Instituti i Shëndetit Publik, deri në nëntor të 2019 janë regjistruar 1298 raste të raportuara me infeksionin HIV në Shqipëri. Të dhënat ekzistuese dëshmojnë se në Shqipëri nuk ka epidemi të gjeneralizuar apo të përqendruar të infeksionit HIV. Bazuar në të dhënat statistikore, Shqipëria vijon të mbetet një vend me prevalencë të ulët të infeksionit HIV, rreth 0.046%. Vetëm në vitin 2019 deri në muajin nëntor, numri i rasteve të diagnostikuar me infeksionin HIV është 93. Këtë vit është raportuar një fëmijë, fakt që e çon numrin total që prej vitit 1993 të fëmijëve të infektuar me virusin HIV në 45. Për sa i përket shpërndarjes së rasteve HIV pozitive sipas Gjinisë, 72%, pra 934 raste prej tyre janë meshkuj dhe 28%, pra 364 raste janë femra. Gjatë vitit 2019 janë raportuar 66 meshkuj dhe 27 femra të diagnostikuara me HIV/AIDS. Ndryshe, mendoj që është sensibilizuar mjaftueshëm për të kuptuar se si mund të merret ky virus, megjithatë unë do doja të flisja pak me Lorencin. Si është psikologjia e njerëzve
kur mësojnë në rast të parë që kanë këtë virus, sa e lehtë është për ta, pastaj do të flasim pak për izolimin e shoqërisë dhe vetë ata si reagojnë. Përpara se sa të përgjigjesha pyetjes tuaj, do doja të citoja një studim ose statistika të OBSH-s të 2017, ku mbi 33 milione personave të prekur nga HIV dhe AIDS vuanin njëkohësisht edhe nga probleme të shëndetit mendor. Kryesisht, pra sepse ata janë gjatë të diagnostikuar dhe kjo prek shumë, par nga pikpamja psikologjike, prek sferën kognitive ose mendore që i themin. Edhe sigurisht ne dim që mendimet helmojnë jetën tonë emocionale dhe pa tjetër që prek edhe sfera emocionale dhe po ashtu sociale, pra marrëdhënia tonë me njerëzit e botën. Edhe sipas studimeve psikologjike, një pjesë e madhe e këtyre personave që janë bartës ose që kanë gja një diagnoz të tillë, kanë shumë predispozita për të vuajtur nga çrregullimet e shëndetit mendor. Kryesisht probleme emocionale, çrregullimet e ankthit, kryesisht çrregullimi i ankthit të sëmundjes, çrregullimi obsesiv kompulsiv apo çrregullime të humorit, kryesisht çrregullime unipolare që i themin apo çrregullime të depresionit, në disa raste të caktuara edhe pse jo çrregullime të depresionit madhor apo çrregullime të personalitetit. Por sigurisht dua të nënvizoj diçka që kjo është në varësi të kapacitetit dhe profilit psikologjik të çdo individi. Këtu doja të ndalesha sepse ne jemi kaq të ekspozuar ndaj streseve, ndaj fobive, ndaj ngjarjeve që mos i kthemi ngjarjeve që ndodhen 2 javë më parë, sa që nuk ka të bëj fare nëse ke apo jo këtë virus, njerëzit kanë sisteme të caktuara se si përballojnë. Ne kemi qenë vetë në terren si psikolog, po japim ndihmën tonë për këta persona. E qartë, kështu që mendoj që ka ecur, ka evoluar dhe mendimi dhe nuk janë më të predispozuar njerëzit që kanë virusin, se sa njerëzit e tjerë përballë depresionit apo smundjeve apo ndikimeve mendore. Mirë, kalojmë në një hapësirë publicitare për të kthyer në pjesën e fundit të emisionit. Te historia ime rrëfeni historinë tuaj. Na kontaktoni në numrin e telefonit 069 47 44 44 4 ose nëpërmjet emailit, Facebookut apo Instagramit. Ngjarjet e vogla sjellin ndryshimet e mëdha. Historia që do t'ju sjellem tani është një histori frymëzuese, një histori shumë e bukur. Është një çift të rinj. Ata e quhen Entela dhe Erion Sylaj. Janë dashuruar me njëri tjetrin. Kanë pasur një besim të jashtëzakonshëm tek njëri tjetri, me ca letra dashurie që të kujtojnë ato dashuritë e mëdha. Kanë vendosur të bëjnë një mrekulli, përveç se të ruajnë dashurinë dhe familjen e tyre, të adoptojnë dhe të birësojnë një ëngjëll. Një fëmijë t'i ndrojnë jetën, t'a fusin në kodin e tyre familjar, t'a fusin në pemën e tyre familjare, t'i japin mbiemrin. Të birësosh një fëmijë nuk do të thotë vetëm të japësh një mbiemër, do të thotë të ndryshosh jetë, të ndryshosh rrjedhën e një jete. Dhe ky çift të rinj e tregojnë me një vërtetësi të madhe dhe me një emocion shumë të madh këtë gjë që kanë bërë në jetën e tyre. Ndjekim dhe përjetojmë emocionet e rrëfimit të tyre. Entela Erion, mirë se erdhe në studio, kënaqësi që kam këtu. Njoja juaj fillon që kur ishit 12 vjeç. Si jeni njohur? Kam qenë 12 vjeç, Erioni ka qenë 15 vjeç. Ne ishim të organizuar te grupi i të rinjve në një kishë ungjillore, që në vitet 93-94, dhe bashkëpunonim së bashku për aktivitetet dhe projektet që kisha në ato kohë. Ashtu ka qenë, domethënë, secili ka ardhur nga lagje të ndryshme, domethënë, qytetin e Lushnjës, edhe nuk e njihnin fare njëri tjetrin. Sigurisht prindrit ta njiheshin sepse Lushnja është më e vogël domethënë edhe aty pastaj në kishë jemi njohur dhe kemi kuptuar, ose unë kam kuptuar që ne kishim diçka domethënë që duhet na mbante më shumë se sa miq domethënë. Sa vjeç ishe ti kur e kuptove këtë? Unë kam qenë, jo, ka qenë po 17-18 vjeç në gjë të tillë domethënë. 18 vjeç, ky në fakt Pra ju ishit, e nisim këtu ishit në aktivitetin e kishës. 12 dhe 15 vjetë. Duke kaluar vitet. Duke kaluar vitet, domethënë filluat të kishit këtë. Diçka domethënë bënte klik në brenda meje domethënë për atë vajzë, kështu që e u thash pse jo, ajo mos ishte bashortja ime, pasi ishte shumë akoma i vogël domethënë për ta menduar të gjë, po thjesht më pëlqeu brenda atij grupi të rinjve domethënë tipi personaliteti i saj dhe thash kjo vajzë do të jetë patjetër gruaja ime. Por, sa vjeç ishe kur the kjo do bëhet gruaja ime? 17 vjeç.
Base ishte 17-18 vjeç, se nuk mund të ndash do një 17 por muaj. ti the kjo do jetë gruaja ime. Po sepse ne në kisha atje parime që kishe më ne nuk duhet lozni me këtë gjë, sepse du t'ishe njerës me ta mendonim vetën tonë në pozitin e tjetrit. Kështu që ne ishim shumë të brisht që të loznim domethënë me ndjenjat e një vajze, dhe unë shikoja gjithmonë grupin e trimit si motrën time. Edhe për ti ke motrën tënde nuk do që të lodhi askush me atë gjë, kështu që edhe unë isha vetë drejtuesi i grupit të trimit, kështu që doja domethënë që ta kisha të gjë të vlerë brenda vetes time si diçka që atë vit familja ime emigroi dhe sa vjeç ishe? Unë kam qenë 15 vjeç, në vitin 97. Bëra 15 vjetorin bashkë me të rinjt atje, dhe mami im e mbante mend Erionin, sepse ky shtyu gjithë rreshtin në fotografi për dal foto afër meje. Unë kam qenë me e brisht, me e vogël, nuk mendoja. Plus që brezi jon akoma mbete një brez i pastër, ne nuk lidheshim me djem në ato kohë. Kështu që emigrova në 97-ën edhe Erioni vazhdoi mjekësinë në Tiranë dhe jemi takuar pas 5 vitesh. Sepse ai guxoi të vinte të më gjente atje ku isha unë në Athinë. Dhe gjatë këtyre 5 viteve, patët kontakt, shkruajtët letra? Vetmja mundësia të ishte letrat, sepse nuk ishte interneti, emaili, këto gjëra, domethënë më vonë dolën këto, dhe unë kam shkruar letra të quaj dashurie në thonjza, domethënë, por i kujdesem sepse nuk doja që të frymëzoja diçka që vetë unë nuk e dija çfarë do ndodhte më vonë, sepse ajo iku në Greqi, jeta fillon edhe me tjetër nuanca, ngjyra, ti krijon tjetër shoqëri, tjetër pritshmëri nga njerëzit që ke aty, krijon jetën tënde, të ardhmen tënde në atë vend. Kështu që për mua ishte shumë e vështirë që të dilja në skenë, domethënë si ai princi yt, domethënë, dhe ti duhet lihesh çdo gjë që të po e ndërtohet tani dhe ndiqem mua që Dakor, ti shkruaj këto letra, po letrat që të dërgonte Entela si ishin? Të dërgova në fakt apo s'të ka dërguar fare? Në fakt po, nuk ka qenë nuk kam dërguar letra. Po, nuk ka dërguar letra. Më duke je pamundur. Ti nuk e përgjigje letrave të tij, ai të dërgoi 4 letra. Po. Dhe kur takoheni ju për herë të parë, mbas gjithë kësaj periudhe? Ka qenë vërtet dorë e Zotit që ka marrë kështu me një herë, domethënë, njerëzit kishin shumë stres, ato radhët pafund, domethënë. Edhe kam marrë vizën me një herë dhe kam shkuar për Krishtlindje, në fakt, ka qenë e kohë, edhe e kam takuar atje në tjelen në Athinë, në takimin duke pas takimi... Ka qenë viti 2000 për 2001, unë kam qenë 19 vjeç. Po, ndërsa... Unë kam qenë 21, 3 vjetë. Ku u takuat? Urdhro? Ku u takuat? Në fakt ishte një kishë atje ungjillore që Entela ishte duke shkuar, duke frekuentuar, edhe ata kishte mbruar takimin e madh dhe unë shkoj atje dhe takoj dhe përballem kështu, ball për ball personalisht, domethënë, por thjesht duke përshëndetur dorë si je, si dukesh, domethënë. Ishte një dorë pak e ftohtë, ishte siç e kanë ato vajzat fillim fare që janë të ndrojtura, janë çik kështu, domethënë, nuk se unë kisha në një emocion të jashtëzakonshëm, por nuk ishte diçka normale për një takim të parë, domethënë, edhe ne takohemi, flasim pak me një tjetrin, por ishte shumë e vështirë për shkak të thash 2 botëve që ne kishim. Domethënë, unë vija nga Shqipëria, Eni jetonte në Greqi dhe ne duhet të shkrim të dyja botët së bashku për të qenë së bashku. Po çfarë i theti, se besoj kjo ka qenë periudha që ti the. Lam pastaj takoheshim me një nga ato fast foodet që ishte në qendër të Athinës, edhe kur ulem atje, domethënë, edhe filloi edhe i them atë që unë ndjej, thash 2 gjëra edhe shkoqur. I thash, unë në fakt thash nuk të dua. Sepse për mua dashuria nuk është një emocion, është një vendim, është një zgjedhje. Unë thjesht më pëlqen si vajzë dhe nuk e di si të funksionoj. Në qoftë se ne do të mendojmë të flasim me një tjetrin, të planifikojmë gjëra së bashku, atëherë ne do fillojmë të shkojmë deri sa që quhet dashuri. Sepse unë thjesht kam një ndjenjë për ty, më pëlqen si vajzë, dua të lidhem me ty, duhet të jesh nëna e fëmijëve të mi, por nuk duhet që të hynë atë botë, më thënë, dashuria dhe pastaj të zhgënjem kur ti pastaj thuash e dish puna nuk funksionoi. Kështu që unë dua që ne të dy të kemi një mirëkuptim së bashku. Por i thash, nuk duhet lidhesh sepse unë jam mjek, ti duhet lidhesh sepse ti duhet të njohësh personalitetin tim dhe tipin që unë kam. Por unë do të premtoj që do të dua gjithmonë, unë do të jem gjithmonë ndihmë dhe inkurajim për ty, do të jem aty kur ti jesh në nevojë. Unë do jetoj në Shqipëri, thash, sepse unë e dua këtë vend. Nuk mund ta lë dot Shqipërinë, jo se unë jam në një patriot
me flak, por dua të jap kontributin tim në këtë vend, me atë që unë kam, edhe zgjedh që të jetoj në Shqipëri, thash. Unë kisha një pasiguri shumë të madhe, sepse thosha ku e gjen ky djalë këtë guximin, të vi tek unë dhe të më thotë lëre jetën që ti ke ndërtuar dhe hajde më ndiq mua. Edhe isha shumë, më mori 2 vjet kohë. Nga momenti që ai bëri këtë deklarat, me ato pasigurirat e mia, domethënë, edhe derisa ky bëri një surprizë tjetër pas 1 vit e gjysmë, duke ardhur nga Italia në Athinë dhe më tha jam në Athinë, dëshiron të më takosh? Dhe thash Zot, s'mund të ushqej dashurinë e këtij djali nëse unë nuk jam e vendosur dhe nuk jam cilësore në atë që bëj. Aty mora vendimin final, që nëse unë do ta takoj, do t'i jap mundësinë që ne të dy të mund të vazhdojmë. Dhe ato ditë pastaj ishin të mrekullueshme, ato 2 javë. Diçka, brenda këtyre 2 periudhave, ishte një rast kur ishte momenti i fundit sepse pash që gjërat nuk po shkonin siç duhet. Dhe po e prisja në Sitagma, në qendër të Atinës. Edhe thosha Zot, vlen të bëj të gjë se duket të më thënë e vështirë të vi nga Shqipëria këtu, një fem, ka shumë sfida, ka shumë peripeci. Por thash, do të bëj një test, thash, në qoftë se ajo do vi sot me një dhuratë për mua, atëherë kjo është vajza ime. Në qoftë se nuk sjell dhuratë, nuk është vajza ime. Me dhuratë erdhi. Po, prit, se ka është fort. Edhe vjen këshillën ora 3 në Drekës, domethënë, dhe vjen me dhuratë, domethënë aty dhe thotë, e shikon këtë rushin? Kjo është dhuratë për ty për kishlidhje, edhe duaj që ti ta quash Eni, kjo se do. Edhe Bëra unë dhuratën. Ishte sepse unë dija dhe mshuri, sepse a ishte një djalë nga Lushnja që e kisha shok më përpara, erdhi për mua dhe thash të paktën t'i dhuroj diçka. Dhe aja rushi ishte thjesht një dhuratë nga këto fast foodet e McDonald's-it, që unë thash e kam këtu, po shkoj t'ja çoj. Por ai mori përgjigjen. Për mua ishte përgjigjja e asaj që u doja, domethënë, kështu që unë vazhdova të ecja në atë gjë. Sa lot kemi derdhur këtu, po Majlinda, po derdh lot gëzimi, regja unë e dua Majlindën që po qanë nga gëzimi për historinë e tyre, ju lutem më kapni Majlindën që po qanë, që ta kemi sepse kemi qarë kaq shumë për gjëra të tjera. Sot qajnë për një histori dashurie. Po, vërtet një histori, e para njerë kjo flet shumë, kjo të kam pirë me fjalë ty, ti si ke thënë 2 vjetë, se kjo kur e gjonë do t'i thosh po në moment. Ideja ishte që unë doja vendime cilësore dhe nuk doja ta zgjidhja sepse ai më zgjodhi. Unë doja të isha e pavarur në zgjedhjen time, dhe kjo ka qenë betejë ime. Po, nuk ja thash këtë gjë Enit, sepse nuk doja që vendimi im, ose le themi përgjigja ime të ndikonte përgjigjen e saj. Nuk doja që t'ishte e lirë në vendimin e saj, ta zgjidhte atë sepse ajo nga brenda saj buronte ndjenja, dashuria dhe vendimi për të lidhur me mua, jo sepse unë doja që t'ishte. Ishin shqiptarët që vinin në Greqi, akoma. Edhe kështu që zakonisht burrat merrnin gratë për në Greqi, unë duhet të ndiqja burrin për në Shqipëri. Edhe ndryshimi i stilit e jetës po më ishte sfidë. Dhe ti do të kthehesh nga Athina në Lushnjë? Po, në Lushnjë. Jo në Tiranë. Po, ku çdo gjë kishte humbur për mua. Familja ishte po në Athinë, akoma vazhdon të jetë në Athinë. Kështu që Erioni për mua jo vetëm ishte bashkëshorti im, por ai ishte vllai, babi, mami, shoqëria ime. Pra, një histori. Ju deri tani treguat një histori shumë të bukur dhe shumë frymëzuese. Por mbas martesës natyrisht erdhi përpjekja për të sjellë një fëmijë në jetë. Çfarë ndodhi këtu tani? Këtu nis një histori tjetër e juaj. Pas 3 viteve ka qenë momenti ku ne normalisht që filluam pastaj të mendonim për ta zgjeruar familjen tonë, edhe tentuam që të kishim fëmijën tonë për disa vite. Pasi bëm të gjitha ato procedurat, domethënë që kishim mundësi të bënim duke shkuar dhe jashtë, kuptuam që ishte shumë e vështirë. Nuk themi është e pamundur se nuk i dihet kurrë. Ne akoma besojmë në mrekullinë, përse e kemi mbyllur atë gjë. Ishte shumë vështirë domethënë për anën njerëzore për të zgjidhur të gjë, kështu që vendosëm që të kontaktonim me Komitetin e Mbjellësimit. Sa vjet ishte? Atëherë, unë e kërkova bashkëshortit tim, ma bënte dhuratë për 30 vjetorin. Në momenti që unë mbusha 30 vjeç. Pas 14 vitesh martes, sa i bie? Po, pas 14 vitesh martes, fëmia erdhi në familje. Por pas sa vitesh martes përpjekje ju vendosët të birsonit? Unë bëra 30 vjeç, çfarë viti? Ti du t'jesh tani... Unë jam 37, para 7 vitesh. Po. Para 7 vitesh, ne u interesuam çfarë dokumentash kërkohen. Domethënë sepse ka kritere dhe nëse i plotësojmë ato ose jo. Dhe kështu që unë gjithmonë i thosha Erionit, ashtu që fëmia biologjik vjen nga dashuria
i dy individëve dhe fëmia birësues duhet vi nga ngjizja e dy zemrave. Dhe të dy kemi kontribut në këtë gjë. Dhe lutja ime përpara Zotit ishte Zot, unë nuk dua të birësoj një fëmijë nëse ai fëmijë nuk buron nga të dyja zemrat tona. Dhe kur bashkëshorti im të jetë 100% gati ashtu si dhe unë, atëherë është momenti. Kështu që e kisha, sado që kisha më shumë vite që e kërkoja, unë e lash që të rrithte kjo gjë, domethënë. Por ai guxoi. E mbaj mend atë ditë, e kemi gjetur me GPS ku ishte zyra e Komitetit Birësimeve në Tiranë. Edhe normal që u këshillua me disa miq, thanë futuni ligjit, shkoni te komiteti. Deri atëherë nuk isha guxuar kur të vizitoja jetimore dhe shtëpi foshnjës, ndryshe sepse nuk e përballoja dot. Dhe vajtëm te komiteti, te juristja, thjesht morëm listën. Dhe e vëmë të frigoriferi. E vëmë në frigoriferi që të shikonim se çfarë duhet bënin në hapat e mëtejshme. I plotsonim kriteret, kishim një shtëpi që sapo... Pra, morët një listë me kritere, po ndërkohë nuk ishit parë, do të di si është procedura, nuk ishit parë fotografi fëmijë, nuk lejohet. E qartë. Pra, pat kriteret, dhe çfarë ndodh? Një telefonat apo një... Jo, në fakt, unë deshta bëhe dhurat enit për ditëlindje, por brenda meje akoma ishte ajo beteja, dhe më thënë, si shmë ketë një mashkull, e kupton? Apo si shtë jetë një burr, apo një partner, dhe më thënë, kështu që brenda meje, unë dohet i bëhe qefin enit, por brenda meje unë akoma luftoj me veten time. Kështu që për mua, për ne në mori akoma disa vite që ne të, ose unë të mire brenda meje këtë vendimi, që ti që i sigur që nuk e bëra për shkak sepse ma kërkoj eni, por e bëhe sepse unë brenda vetes time e ndjej që është koha për ta bërë të gjë. Kështu që priti ajo listë 6 vjet në te frigoriferi dhe ne vazhduam bërë jetën tonë të zakonshme me projektet, kopshi filloi të rritesh, ne filluam pastaj procedurën për të hapjen e një shkolle. Pra jeta vazhdon të rriste. Jeta normale sepse ne ishim njerëz me vizion dhe me qëllime në atë qytet, domethënë. Kështu që na mori pak fokusin kjo gjë, domethënë, dhe pastaj para një viti. Po, është sfidë të birësosh një fëmijë në një komunitet të vogël, në botë, në Europën perëndimore, në Amerikë, kanë shekuj të tërë që është normale të birësosh, kurse ne akoma jemi duke thyer tabu, domethënë. Edhe është e vështirë, por thjesht unë mendova pse mos të restauroj një jetë, jam duke u marrë me fëmijët në kopësht, kem dhe një në shtëpi, shikoj si një gjë shumë normale. Edhe sikur ma ndonte zemra. Dhe vjen një telefonat, një njoftim. Në fakt, ne pasi vendosëm që me vërtet ta bënim këtë radhë, jo të merrim letrën, po me vërtet t'i futeshim këtyre gjërave. Ka qenë në 2018. 2018, ne mbrydhim komplet dosjen që duhet të shkonin dhe kemi qenë çifti i fundit për të aplikuar, sepse ata bëjnë një grup, një çift në terapi, domethënë, ose janë terapi në çift, domethënë, të komitetit, prej 4-5 çifteve, dhe ne pasi dorëzojmë atë jemi të fundit që mund të fillonim si grup, domethënë, për të bërë këtë terapinë dhe... Domethënë, ne aplikuam në maj dhe në shtator u mbyll me vendim nga komiteti që ne jemi çift i përshtatshëm për të birësuar. Dhe që aty pastaj ne prisim telefonatën, por na thonin do 2 vjet, do 3 vjet, varet, jeni të 60 në radhë, domethënë se ka dhe radhë pritje. Kështu që ne ishim duke pritur, bëm ato udhëtimet tona, ishim në Suedi në muajin prill. Para se t'iknin ne morëm telefon për ditë ku ishim. Në çfarë liste, në pritshmërinë. Po, edhe na thanë që jeni akoma të 40, e tham, okej. Kemi dhe një vit kohë. Do t'ishit përgatitur që të dinim kur të blenim krevatin, kur të blenim rroba, të mëndë që mos ta vini kështu fëmija bume një herë dhe nuk thotë çfarë po bëjmë. Ti nuk e di çfarë moshe do të vinë. Edhe emocionalisht do t'ishit përgatitur, domethënë, kështu që ne morëm për ta përgatitur veten tonë. Po kur kthehemi pas një jave në Suedia, ata në fakt kishin tentuar të na merrnin në telefon, por nuk mundeshin dot. Edhe unë me njerëz që në Shqipëri shikoj ato telefonat e humbura edhe e marr direkt komitetit dhe më thonë që e rion shpejt, adini nesër, ne sa rritëm fakt, adini nesër me një herë, sepse keni një rast aq të mirë, sa që qose ju nuk e meni do të adoptojnë vetë ne. Ata bënin shaka. Po kupton, edhe thane, wow, edhe nuk po e besonim sepse ishim të 40, nuk e dini dhe më një kishim ato pasigurit tona, në fakt, edhe shkojme një herë, sepse të nesmen duhet të mblidhesh komiteti, do të mblidheshin 7 përfaqësues nga 7 ministrit të qeverisë për të aprovuar që ky fëmijë i përshtatesh këtij çifti, jo vetëm komitetit. Të enjten pam dosjen e vajzës, të premten u mblodh komiteti, të hënën takuam vajzën. Për një fundjavë ne u bëm prindër. Dhe akoma se kemi marrë veten që nga e fundjavë. Po. Ishte jashtëzakonshme. Po nuk dinim asgjë domethënë, edhe nuk e dim çu do ishte unë personalisht, dhe ky ishte problemi që unë nuk e lam 6 vjet këtë në te frigoriferi se tham
A do na përshtatet ky vajzë neve? Nuk është më ta marrësh një fëmijë. Ti mund të arritësh një fëmijë pa qenë prind, pa qenë joti, se ka raste të tilla plot domethënë. Por ne duam që ai person të na ngjiste ne, dhe ky është problemi im. Domethënë kjo vajzë do më ngjisi mua, do më doj mua kjo vajzë. Më ishin ato pikpyetje që unë kisha si baba në mendjen time, në zemrën time. Kjo vajzë do të ishte një vajzë e cila do kuptonte pse e bëjmë atë gjë, do të ishte pas kur tritesh domethënë do na jepte zemrën e saj siç ne ja dham zemrën e saj. Që ishte këto pikpyetje që ne kishim që unë kisha në veten time. Tani ne po e shikojmë vajzën edhe jeni të sigurt ju që nuk e keni bërë ju të dy këtë vajzën, sa ju ngjan juve të dy. Unë kam thënë që vuaj nga kujtesa, nuk e di mbase ne kam qenë në një vend dhe di që ka filluar të plakar mi kam thënë. Sepse ajo ka sytë tu, edhe ka hijen e tjetrit. Po, ka hijen, është vërtet. Është mrekulli, nuk kemi fjalë, unë mund të shpreh shumë gjëra në fakt, por base do vitet e koha kur e takojmë vajzën për të parë. Dhe unë dua pikërisht të hënën kur ju e keni parë për të parë këtë ngjall. Po, prit, ne marrim domethënë, ne marrim këtë gjë me pritshmëri dhe kur vemi tek shtat ministrit ata thonë pas keni vajzë shumë të bukur. Ne pam foton. Na pëlqeu shumë domethënë kur e pam, sepse ishte akoma e vogël sa kishte dalë nga materniteti, kur e pam vajzën ishte shumë e bukur, na klikoi domethënë, mua më klikoi në zemër. Edhe të dy si bashkë morëm 5 minuta kohë, pasi u larguam gjithë, ishim vetëm ne të dy në dhomë, edhe aty pam që ishte e përshtatshme plotësisht domethënë që ne mund ta adoptonim atë si. Ti thjesht ndjek instinktin e zemrës, nuk është se ti ke. Nuk ke çfarë të thuash, nuk ke çfarë shpjegosh domethënë. Nuk mendon. Janë ca gjëra që janë chemistry që kemi ne domethënë, ti bën kimidëm. Kështu që kur e pam pastaj tham këtë vajzë do ta marrim se s'bëm. Kur e pe vajzën për herë të parë dhe kur e more për herë të parë në krah. Unë i thash Erionit ti do jesh i pari që të ta, sepse ishte një dhuratë për bashkëshortin tim. Edhe pasi ajo ndeti me Erionin, sinqerisht, ajo nuk ka qarë kur me ne. Edhe ditën e parë nuk qau me ne. Dhe më thënë, ajo erdi dhe Erioni tha, do zjetë të këmishë me lule, tha se do t'i përqenjë. Dhe asati, ajo i vinte re detajet, ajo ishte 10 muajshe duke bërë 11 muajshe, dhe vinte re detaje. Kështu që ishte Erioni i pari që i mirëpritit e dera dhe ai duke për ti për lotët i iku zëri. Edhe ajo thjesht rrinte dhe si e rritur, nuk i interesonin lodra dhe vetëm me dorë na prekte dhe po na kontrollonte. Syt, gojen, hundën, flokët. Ajo vajzë vetëm që më vodhi mua zemrën, po më vodhi dhe zerin. Nuk kisha me zer. Ti mori të gjitha do me mori të gjitha vajzë. Edhe në fakt unë nuk jam person që jepem shumë ndaj këtyre emocioneve dhe nuk e dija që të ndodhte kjo gjë domethënë. Por kur e pash dhe vajza domethënë mua më ngriu fytyra, ngiku zeri, zemra po domethënë sepse kishte marrë foto e kështu gjërash. Dhe thjesht rria e shikoja, nuk ngopesha, nuk mund bëhet dot më shumë gjëra sepse akoma se kishim marrë, sepse ishte në akoma 2 muajsh e përshtatshmërisë brenda jetimores, kështu që nuk mund bënin dot që ta. E qartë, nuk e merr dot që nuk e merr dot domethënë sepse nuk e di, e kupton? Unë thash vajzës po te ku do vish drejtoresha te mami, te babi. Edhe unë kështu o zot. Më tani ishte. Po e filloi pastaj po prekte, se unë nga që kam mjekër mendova që ajo do të friksohesh nga mjekra, e kupton? Edhe fillonte pastaj po prekte syt, prete hundën, mjekrën, futi gishat e goja. Qëndrimi Po kontrollonte dhëmbët, mos kishte gjë të prishur domethënë. Edhe po loste domethënë, po unë nuk e prisja domethënë që të ishte kështu, se mendova që nga që fizionomia ime nuk është shumë atraktive për një vajzë të vogël, e mendova që do të tremesh, domethënë, thash mos, do të trem vajzën, domethënë, por ajo madje u afrua më tepër me mikën time. Atë ditë ne nuk kemi ikur nga Tirana, që ka qenë paradite, edhe gjithë drekën i hidheshim si fëmijë nëpër rrugët e Tiranës. Mendoj që fëmijët kuptojnë më shumë se sa njeriu i rritur, domethënë, ata ndjejnë më shumë dashurinë kur një person e do. Unë i djeg të gjë domethënë, po prapë kisha atë pasigurinë e mia, edhe pastaj ishte kështu. Ato 2 muaj si kaluan derisa ju e morët në shtëpi vajzën. Po, ajo ka qenë shumë e vështirë sepse ne zi pristim të shkonim dhe nuk dojnë të largoheshim. Sidomos pastaj ku kaloi disa, ajo qante kur ne largoheshim. Dhe ato gratë që mbanin domethënë kujdestarit e tij thoshin vajza domethënë kur ju nuk vjeni është e mërzitur. Edhe tham, wow, vërtet domethënë ka qenë. Ishim në marrëdhënie pune dhe muajin e dytë, një ditë po, një ditë jo, po shkonim. Dhe më tha doktoresha në fakt që është një punonjëse sociale bjonde dhe sa herë kalon mendon se je ti. Edhe pret
pret që ta marri, sepse atje kanë procedurat e tyre. Edhe i thash, mos mi thoni këto gjëra, sepse do marr krevatin, do flek këtu, derisa ta marr në shtëpi. Ishte e parezistueshme. Dhe mbas 2 muajsh kur vajza hyri në shtëpi. Po, në 25 qershor. Ajo bëri 13 muajshe, bëm 1 vjetorin tek shtëpia e Foshnjës, atje e festuam. Doja ta kisha në shtëpi 1 vjetorin që t'ia tregoja vajzës si kujtim, por nuk ka rëndësi, rëndësishme është që ajo u bë e jona. Ajo pastaj ka qenë një nga ditët që ne nuk kemi fjetur gjumë, domethënë të tre, sepse ajo thoshte unë juve ju njoh, por këtë krevati nuk e njoh. Dhe unë kam foto në fakt, se ajo ka fjetur në krahët e Erionit gjithë natën. Nuk pranonte, sepse ajo mendonte që po ta vrim të krevati ne, se ne vinim të krevati e tje, po të vim të krevati ne, nuk do vinim për 2-3 ditë, sepse u kryua ajo, domethënë përshtypja e saj domethënë që këta vinë më takojnë dhe më lënë mua këtu. Dhe ajo ka fjetur të këty? Dhe ajo ka fjetur të kun, ka fjetur në krajorin tim dhe më thë. Unë e kam bajtë të më thënë, lozja me te, ajo flinte. Wow! Ajo flinte, edhe unë mundohë, pasi flinte, e mundohë të vjen krevat që të flinte rahat, se të kartë e mi ku të flinte ajo gjithë natën, nuk flinte dot. Në mënyrë që vinte ajo qante. Tash, po qa ka? Gjesa pëstaj të më thënë... Vajtë me vrap të doktori se ndodhë kjo, gjithmonë një telefon që ljarë. Ne ndetëm dhe një javë. Nese, unë një mbuloj këtë gjë. Shkuam në Sarand për të... Aje kishte nevojë për diell, sepse nuk ishte ekspozuar ndaj diellit, që në momentin e lindjes. Kështu që thjesht vetëm me pushime dhe gjithë krizën, sepse është mirë në rastet e birësimit çifti të izolohet me fëmijën dhe mos të ketë njerëz të tjerë që fëmia të kuptoj kujt i përket. Se ka qenë një vend me shumë kujdestar, me shumë individ që hyjnë dhe dalin, kështu që unë e mora këtë këshill nga psikologja dhe e zbatova. I thashë Rini, do ikim nga qyteti jon, do ikim nga familjarët, u themi urimet pas 3-4 muajve dhe vërtet ne tani presim urime për vajzën dhe gjithë verën e kaluam me të. U shkëputëm nga punët, edhe 2 muaj thjesht jemi përshtatur ne me të dhe ajo me ne. Ka kaluar me madhja. Si është jeta juaj tani të tre? Na ka ndryshuar 100% diskutohet, dhe më thënë, vajza ka marrë fokusin tonë edhe në fakt ne jemi shumë aktiv në qytetin e Lushnjës. Ne kemi shumë projekte që ne bëjmë me komunitetin. Unë si person jam shumë aktiv dhe nuk po pëlqen të ri, dhe më thënë, thjesht kot, duhet bëj diçka që kam në dorën time. Qëse nuk e jap, unë ndihem keq, dhe më thënë. Dhe ne punojmë me fëmijët, kemi diku tek 300 fëmijë që mbulojmë çdo muaj me projekte sociale, me after school, me futboll, me kopshe, me shkollën, domethënë, dhe kemi të rinj që merremi me njerëz që janë në nevojë, sidomos tani dhe pas tërmetit, domethënë, jemi të përfshirë në këtë gjë. Dhe në fakt kur vajza hyri në jetën tonë, normalisht ne i lam gjërat sekondare dhe terciale, se kuptohet domethënë që kishte ajo prioritet. Po, kuptohet domethënë. Po na ndryshoi komplet sepse nëse unë isha ai burri që vjen në shtëpi pak më vonë, tani jam ai burri që duhet vetë jo se ma thoteni, po sepse më mirë malli për shembull për vajzën, edhe duat çetrimet edhe. Megjithëse kam aktivitete, mund lohem sepse puna duhet vazhdojë. Ne nuk duam që të prishim atë, ne morëm atë tonën tani dhe ju tjerë të rini. Domethënë ne duam që të jemi bekim për ata njerëz cilët na kanë besuar apo janë aty me ne, domethënë. Ajo është sociale si fëmijë. Po. Përshtatet, më thënë është okay, për të që ne kemi një jetë sociale. E qartë. Ju i dini prindrit biologjik të vajzës? Jo, ne nuk i dim, domethënë. Ne dim emrin e mamas, por zakonisht... Sepse e pam në dokument. Dhe nuk e dini arsyet pse është? Jo, nuk e kishte të deklaruar, sepse varet çfarë deklarojnë në martenitet. Nuk tregojnë të historian. Zakonisht pasat e sajohen ndonjëherë atje, nuk janë gjëra që tregojnë vërtetë domethënë. E kuptoj, ju keni vetëm emrin. Kemi vetëm emrin, po. Nëse në një perspektivë vajza do rritet edhe ajo është vajza juaj, po do t'ja bëni me dije të rrënjën biologjike të saj? Po, vendimi ynë ka qenë që në kohën e duhur, sepse ne kemi dhe një shprehje që e vërteta në bën të lirë dhe ku ka dritë dhe transparencë është e dhimbshme, por është e vërteta në fundit, njerëzit janë më të fortë. Dhe unë besoj që ajo duhet jetë e fortë, dhe kur ti ditë vërtetën një njeri i fortë. Nuk më pëlqen mbulimi. Unë nuk do doja, nëse unë do isha në vendin e saj, nuk do doja që gjërat ishin të mbuluara. Nuk më pëlqen misteri. Kështu që në kohën e duhur, kur vajzat jetë gati, absolutisht, ne jemi të hapur që ajo, ajsa ne dim, por dashuria lufton për tjetrin. Kështu që ne do jemi të gatshëm të luftojmë për të, çfarë zemra e saj dëshiron.
Ne kemi një shprehje edhe na e kanë thënë gjyshet edhe ne ma themi fëmijëve tanë që prind nuk të bën e lindura, prind të bën e rritura dhe mënyra se si rrit një fëmijë. Unë për herë të parë po e shoh të vërtetuar te ju të dy. Ju jeni prindër të mrekullueshëm dhe ajo vajzë është me fat që ka lindur për ju. Ju jeni fati asaj vajze dhe unë shpresoj shumë që një ditë ajo të jetë fati juaj dhe t'ju kthej gjithë këtë mirësi dhe gjithë këtë kujdes. Në fakt ajo na ka bekuar shumë edhe një që është kohë e Krishtlindjes, unë duhet ta lidh pak me atë që ndodhin sidomos në këtë kohë Krishtlindjesh, kur Maria ishte e friksuar, e pasigurt sepse burri i saj Jozefi nuk e kinte akoma, do ta merrte, do ishin akoma domethënë në hapat e tyre. Aty i shfaqet një engjëll dhe i jep një dhuratë, i thotë ti do bëhesh nëna e gjithë, domethënë do lindesh një shpëtimtar, do japësh shpresën, ai do lindi do japë shpresën për gjithë botën. Edhe për ne kështu ishin pasigurt, unë isha i pasigurt veten time. Thash do lidhet, kur Perëndia, domethënë në mënyrë misterioze ose në mënyrë të mrekullueshme vjen edhe thotë, "E dish puna, më lër mua këtë punë, se di unë këtë gjë, jam mjeshtër këto gjëra." Edhe na dhuroi në këtë vajzë për këtë vit, në fakt po pinim kafe, sa dini këtu edhe po thoshin, si do ta quaj vitin 2019, çfarë notë do t'i vije? E tha për shkak të vajzës 10. I anullon gjithë tjerë. Domethënë sepse është viti kur ne domethënë jo vetëm ndryshoi jeta, dhe sa ndryshoi jeta, ne kemi vënë emrin Destiny. Për shkak sepse të gjithëve ne na ndryshoi jeta, ndryshoi destinacioni. Asaj ndryshoi destinacioni sepse u bëm prindër, ne u bëm prindër sepse u bëm vajzë, gjyshrit, shoqëria, ne u bëm familjar. Domethënë gjithëve ne domethënë ndryshoi koncepti i jetës, domethënë ne i ndjejmë njerëzit më shumë afër, ata na ndjejnë më shumë afër sepse ajo që kuptoj unë nga gjithë kjo histori është një histori e madhe dashurie. Ju të dy e keni nisur duke dashuruar njëri tjetrin, doni familjen tuaj, doni qëllimet e njëri tjetrit dhe kjo është çelësi i suksesit. Jeni një familje mrekullueshme, kështu qofshi për herë. Faleminderit. Që ishte tek historia ime. Ishin këto historitë e ditës së sotme. Do takohemi përsëri në emisione të tjera duke ju sjellë histori nga ato të fortat, nga ato që na kanë prekur zemrat dhe nga ato që edhe kur ka mbaruar ky emision, kur kemi shkuar në shtëpi, kemi menduar gjatë për to. Mirupafshim në emisione të tjera. Ajo krye në një forcë shkatruese për veten e tij dhe për neve. Nuk rrëfej dot dëshpërimin. Ishte ndryshe nga të tjerët. Dhuna vazhdonte psikologjike, fizike, dhimbja më e madhe që mund të prek një familje,